Zoti Sadulla. Juve ju kemi nga Lugina e Preshevës. Po. Juve sonte këtu. Po tani jetën e përditshme përfaqësoni shoqatën adhëtare Vatra. Ashtu është. Një CV juaj më thotë se që në rininë tuaj keni pas për plot aktivitete legale, ilegale, deri në burgosjen tuaj në vitin 1983. Po, burgosje që zgjat deri në vitin 1989. Ashtu është. Keni qenë antari i cilit grup? Po, atëherë ishim, si them, punonim ilegalitet, me tresha ka qenë aktive atëherë dhe shumë aktivizua në Kosovë. Unë kam qenë në grupën e Bajrushë Gjemalt atëherë dhe kemi pas njësitë tona të quajmë ashtu kushtimisht treshe tona në që kanë vepruar në Malfit Bojenovës, në Malfit Preshevës, në Karadakën e Preshevës dhe në Nana Moravici, kemi thënë atëherë në Bojenovës. Po, unë para prakisht, do të doja që ju falemdore ju, ndonë se është një emision zbavecur, arktuës. Ju keni qenë pjesë u QPMB-s, keni qenë zëvëndës i saj. Po, unë kam qenë antar i këshillit politikë, që i mbronin politikisht në atë kohë, por një pjesë të kohës më të madhe kemi kaluar në teren, zonat që ishin qliruar në atë kohë, por ja që sot përsëri kanë betë në një ndarëm nga kufini me Kosovën. Unë, po them se në vitin 2005 nga disa aktivistë që ishin jashtëzakonisht aktiv në atë kohë, në pamundësi që të bëjnë diçka tjetër, formuan një shoqatë simbolike ta quajmë me shoqatën Vata që vepronte para 100 vitesh në Amerikë. Cili është misioni i kësaj shoqatës? Po, misioni i shoqatës Vatra në fillimisht ishte që të bën riadhësimin e shqiptarëve që ishin shpëngurur në vitin 1990, ishin dëbuar faktikisht në vitin 1999 nga Malësia Bojenovësit, gjithësisë Karadaku i Preshevës, sepse ushtria që kishte masakruar popullin shqiptar këndej në Kosovë, tani kaloi andej dhe një tërheqje sipër dëbon të shqiptarët të asaj pjese. Atje. Prandaj një pjesë e popullatës kishin mbetur pa mbrojtjen askujt dhe ishin të imponuar, gjithësisht ja imponuan dhe i dëbuan në Kosovë. Ne, shoqata, kishte një qëllim, një mision kryesor të klimin e atyre që ishin shpëngurur në atë kohë dhe ka bërë shumë qka për klimin e tyre, por nuk ja doli për arsye se edhe Bashkimi Evropian dhe organizatat ndërkombëtare shqiptarë të shikojnë nga me dykute, ndërsa për sërbët janë gjendje të bëjnë gjithë shka klimin e tyre në Kosovë, ndërsa atje nuk ja varën fort kësaj pune. A keni arritur të sensibilizoni jo vetëm faktorin kombëtar, por edhe atë ndërkombëtar lidhur me pozicionin e rënd të shqiptarve të Luginës së Preshevës në përgjithësi, e sidomos të atyre të dëbuar nga trojet e veta? Po shko, ne jemi munduar dhe mi përpjekur, kemi dhënë maksimumin që të bëjmë diçka në këtë drejtim, kemi pas takime, x takime me të gjitha faktorët relevant, kombëtar dhe ndërkombëtar dhe në një them sinqerisht disi më duku si kur faktori kombëtar më shumë qalon se saj ndërkombëtar. Për asyje se... A thua thot prisni? Po, po, shikom, ne kemi insistuar, Shoqata Vatra ka bërë përpjekje që dy vite jashtë zakonisht pa kushtyer asgjë, që kemi pas takime, x takime me qeveritarët, jo qeveritarët partit politike që participojnë në parlamentin e Kosovës dhe ata që nuk participojnë dhe shumë është interesant se tash po flitet më herët ne për politikë kemi marrë, po kemi marrë pak me konspiracione, ku ta diun, tash po flitet çdo gjë, edhe amerikanët flasin pak a shumë në tavolinë gati se i qesin disa sende. Ndërsa unë po them se të gjithë na kanë premtuar se do të bëjmë çmos që të përfshihet Kosova lindore në bisedimet e mundshme atëherë, thonin. Ndërsa erdhi ajo, u bë ajo çka u bë dhe tash po dihet se nuk tani nuk ka reciprocitet në këtë raport. Dorën zemën, ne nuk jemi parat, nuk jemi qenë. Shoqata Vatra ka një parem që Kosova Lindore duhet të kthehet në gjyrën e saj, sepse gjithmonë ka qenë kështu nejmë. Asë njëherë Kosova Lindore nuk ka qenë pjesë e Serbisë që në luftat balkanike këtej. Mirë po, ndodhe ja që ndodhe vitet 1925, por është pak sa që dytëshme se flitës shumë qka ndërsa Serbia ka përdojnë një taktik shumë interesante, kur nuk e ka marrë asë një fshasë se ka marrë për një vetë, për e ka marrë herë pas herë. Nëse shikon vijën kufitare, krit prej mërdarës të azom, e terin, miratovës, krit fshatës shqiptare janë kufizonë, etnikisht nuk ka të përzira. Për sëri, Kosova kufizohet, shqiptarët kufizohet me shqiptarë. Kalojnë kufi shqiptarë o shqiptarë për të... Kemi një agim Ramadan dhe të thënë edhe një herë atë kufi, se do të ndoshta po themi gjithmonë se luftrat kanë përfunduar, por ama me armikun, zdi, që ka të themë, ndoshta tash mund të bëtë diçka më shumë edhe pa në tavolinë, por ja që më duke si kur faktori shqiptarë pak është ka bënë për këte, dhe një ditë po frigoj që
Lash Zoti, mos ta presim ne gjenerata të ardhshme që për Preshevën, Medvegjën dhe Bujanovcin të flitet sikur për Çamërinë, ose sikur ti këndojmë vetëm atë, ose të mos flasim aq më keq, nëse flasim për fshatrat e 650 e sa fshatra për Bllaçku, Shumëli, Vranë, Menimi 878 e tutje të zbrazura nga shqiptarët. Zoti Sedulla, faleminderit, do të jemi akoma bash. Po, gjithsesi. Ju keni krijuar një karrierë shumë të suksesshme, Lori. Faleminderit. Çfarë duhet bërë për një karrierë të tillë një artiste, një këngëtare? E dim shumë mirë gjithë, duhet shumë punë, përveç talentit, sepse dihet që nëse ke 1% talent, duhet të shtosh edhe 10% punë që të arrish normal atë që don. Puna është puna dhe normal varet nga në rastin tim, për shembull, nga albumet apo këngët, se albumet dihet që janë rallu shumë. Klipet, varet se sa i kushton rëndësi, sa janë për stilin tënd, pak është e vështirë ta dish se çfarë don publiku kohëve të fundit. Megjithatë, është mirë gjithmonë t'ia përshtatësh, tamam, të kesh një stil, domethënë të kesh çdo këngëtar duhet të ketë stilin e vet dhe pastaj normal duhet të punojë në atë drejtim, si në drejtim të këngëve, klipeve e kështu me radhë. Tani. Zonë ndëruar në një gjeografi të herojve tonë kombëtar që dhanë gjithçka dhe jetën e tyre për ardhmën e tyre, unë kam kënduar kështu, dhe nëse maestro mund të më jep një A. Oh, moj Kosovë, oh, moj nane madhe, oh, rof të shtëria, haj morë të lirim tare. Oh, lumë për të rimat, oh, që i ka vatani, oh, në koshare, agim Ramadani. Këndova kështu, sepse do të kalojmë në gjëra më të lehta, sepse ashtu e deshti heroi kombëtar, ju thatë edhe vetë, kur bisedojmë për ata, bisedojmë për jetën, për ritmin e jetës, edhe për humorin, edhe për gazin, edhe për këngën, se kështu e donin ata. Gjatë luftës ju i keni telefonuar ati, sepse ardhja ati në luftë ka qeni vendim i vështirë për familjen, nga se ju pretendonit që edhe ju të vinit në luftë. Ashtu është. Por, fëmi duhet dikush më mbajtë. Të dytë në luft, e fëmijët pra pas bëhej. Ju i keni telefonuar gjatë periudhës e para përgatitjeve të tyre, agimit dhe shokëve të ti, duke ju bërë pyetje të tipit. Hajde ma, kur, Krisjani, spret lufta. Kush të regoj kështu? Shok të agimit. Më pas kanë tratuar. Është e çuditshme se ata ishin mësuar bile me një rast, një shok i agimit Hysen Berisha. Gjatë mbledhjeve të ndryshme, thotë burra, thotë unë kam një vendim, do ta marrim kësaj radhe. Çka? Thotë gjithë oficirat që jeni këtu me shumë më avra gratë. Njëri thotë se po të të spëllon rahat këtë pjotilin të shtëpia. Unë isha e vetmja që thoja kur do të hynin në Kosovë, gjatë para përgatitjet bëheshin në Tiranë. Para përgatitjet bëheshin në Papaj, dhe të përgatitur pas ta hynin në tanë kofirit, dhe unë sprisja dot, nga që e dija, si bëshim përgatitjet, agimi kishtë një telefon satelitor me të cilin kuptojshim me parola tona, dhe me zi spritja kur do të bëj lufta e madhe, nga që e dija se thyrja kofirit vërtet, po përgatitej, sakrifit, përgatitej, dhe me zi spritja kur do bëj, ata hynin, dilin, kryin akcione, agimi do të nga 23 marsi, ka qëndruar 98-ës, ka qëndruar në Kosovë, dilnin, merrin armatim, ktheheshin prapë, do të kanë krijuar urat e tyre në përkufi, por unë e pritisja darsmën e madhe, pa e ditë se e darsma madhe do të paguaj bashkë me gjakun e agimit. U rritëm bashkë, dashuroheshim që nga fëmiria, u martuam, lindëm tre fëmijë të bukur si dielli, ishim të jetë lumtur, dhe më dukej e pa mundur që të meritoja ka shumë lumturi. Frigohesha nga lumturia, frigohesha nga lumturia ime dhe dija që do të ndodhte diçka, do të humbja. Po prapë se prapë ajo humbja në luftë më është shumë më pak e dhemshme se sa një humbje normale. Nga që kishim një ideal me cilin u rritëm,
luftohej për një ideal dhe ashtu dhe si që është e agimi. Do t'ishtë të turp, po të më zinë të lufta mua në Zvicër. Luftohet në Kosovë dhe unë të cilë, të mbetën në Zvicër. Agimi si luftetari lirisë dhe si oficer që ishte i ka adhuruar armët, qëfar armës ka adhuruar më shumë? Të gjitha llojet, është shumë e çuditshme të tash që Agimi vërtet ka qenë i përsosur. Sa kemi qenë në Çaplin, Agimi ka ndërtuar vetë armë. Ka pas ndërtuar një armë krahu, një shigjet, e cila ka qenë pastaj jashtë marrë edhe nëpër është studiuar edhe nga Akademia Ushtarake Jugoslave dhe është përdorur në shumë raste, ka qenë një shigjet që ka pas hudhje deri në 300 metra. Pastaj ka pas ndërtuar vetë një kovore nga ceva të ndryshëm. I ndërtoj këtë dhe dilnim zakonisht mal për t'i provuar. Vili një shok i Agimi me cilin kene jetuar, Shqeris Pahiu, shpeshe pyste, Agimi po si guzon t'i përdorësh, se mund përsasin dorë, jo të kone di qa bëj. Ka qenë vazhdimisht i bindu se e din qka bën dhe e din si duhet bërë, dhe vërtet e ka ditu qka bën dhe si duhet bëj. Ajo ishte e mira. Ku kanë betë armët e Agimit pas rënës ti? Armët e Agimit. Një pjesë, t'ju them të drejten, kur ra Agimi, unë e shkova më njëherë në Koshare. Dhe ku shkova në fron, ishte atëherë më të mërshmja, situata më të mërshme që ishte sapo të kufiri, 9 prilli, me 11 prill reagimi, me 12 prill nga më qenë në Koshare veç, të nesërmen, ndërte 13 prill, se të nesërmen se kam arrit me 13 prill kam qenë në Koshare. Dhe kur shkova në shtabin e përgjithshëm, ishim lidhë të gjithë shokët e Agimit, ishim te jetë mërzitur, dhe Rustem Berisha, ma dërzoj armën, kjo ta ka qenë revolja Agimit, dhe u adërzoj. Gjithashtu ishte aty edhe shoku i Agimit Gjafer Gashi. Edhe mendova, ta shqeqar Rustem Berisha, nuk duat më dërzosh armën për deri sa e një shka e ndët në për Kosovë. Dhe revol një afale Rustem Berishës dhe automatiku në Agimit jalar Gjafer Gashit që ta shqiron të adhion deri në cepin e fundit. Endi janë gata. Zonjë ndëruar, akoma do t'jemi bashk, emocionet të bukura dhe të paharuara në kësilë sonte në spektaklin tonë. Spektakli du t'i ketë edhe këto pjesë të bukura. Po është jeta jonë kjo, me gjitha sfidat, dhembjet, ne jemi shqiptarë dhe gjithë se cilin nga ne ka një historitë të është mirë që ti kuptojmë për herë më shumë sfidat për e lirisë, për dasmën e madhe që e thatë dhe. Do t'jemi akoma bashk. Zoti Kadriu, si e mendoni çështjen të zgjidhur të luginës? Që ju do të aqoni qështje e zgjidhur. Shko, ne jemi këtu ku jemi, ndërsa Shoqata Votra ka një parim thash më herë se Kosova Lindore i du t'i takoj dhe do të përpiqim me çdo kusht. Mos lëm asgjë pa bë deri sa të arrijmë qëllimin. Ndonë se, po e dim se është kogja vështirë kjo punë, mirë po, ndoshta populli nëse bash ndodhë të tek hapja kufirë gjithë që fuqës Kosovës në bashkimin e Evropian, dikush mund të se kufirë, ndoshta mund të ubije vlera kufirëve dhe të mos e kenë ku me ditë qëfarë vlere. Mirë po në bashkimin e Evropian do të ishte shumë e mirë dhe mase e domosdoshme që të shkojmë si, kom, si një kom. Dhe të gjitha rrugët duhet të qojnë në bashkim. Ne duhet përpichemi që atë pjesë dhe atë problem të mos e paranojmë që është i zgjidhur. Aja plak nuk është i mbyllur, prandaj do duhet që të bëjmë gjithë shkat që ndosht të antarmën të përpichemi të bëjmë edhe një mini konferencë komptarë, ndërkomptare të quajmë që të ngrisim atë problem edhe njëherë dhe të bisedohet enkas për atë pjesë, sepse e pjesë nuk është zgjidhur. Është plak gjithë shqiptare, edhe sigurisht të gjithë mendojnë ashtu. Golden G, keni shumë bashkëpunime me Përplot Këngëtar, keni shumë duete. Është kjo ndonjë strategji, apo është synimi juaj që t'jeni sa më bashkëpunues, të keni bashkëpunime me më shumë artiste këngëtar? Po, se cëllën bashkëpunim që e kom bo, e kom po atë këngëtar në atë këngë, kështu që faleminderit për këtë atyre që ka kanë në këngë, bashkëpunimet mija, kështu që i kom ftu se Ismet Begjet, në Sirimzi, Osmanit, se cëllë do koftë, pi marë këtë këngë më patriotike, Hisë një Klinako apo dikush tjetër, kështu që më ka përshtat për ato refren, ja kumë propozu dhe i ka pëlqy, i falemderoj shumë, kërë që ka nuk është një fërë strategjie, po është rap shqip. Rap shqip, me këngëtar shqiptar. Në i bashkëpunim me këngëtar nga Shqipëria, mëm. Po, kom pasë në bashkëpunim, kom e zajminë në spedit që kom e zë, kom bashkëpunim e për Shqipënis. Në vazhdim... Qashtu jë, në kitë për ata.